Dashën qytetarë të Republikës të Kosovës. Na jena partia ma e re, po thonë. Jena partia e bashkëshëllës. Po, valla, që është do. Në këto zgjedhje me datën 6 shtetor, po thonë. Unë, Tigri Deshanit, e shpalli kandidaturën teme si kryeministër i Kosovës. Po, valla, që është do. Partia jonë e bashkëshëllës konkuron në këto zgjedhje me këta deputet. Deputet Meshalica, Eduard Trokitje, me numër 2. Me numër 3, deputet Vasërvaga, Eduard Trokitje. Me numër 4, në zgjedhje të partia bashkëshëllës, është deputet Tarakopi, Eduard Trokitje. Me numër 5, deputeti në këto zgjedhje, është deputet Mjestrinja, një duar të rëpitje. Dashën qytetarë të Kosovës. Bashkëshëllista ku dëshenin në Evropë edhe më gjërë. Gjithanaj ku inin bashkëshëll. Ju premtojmë qytetarëve të Kosovës si nëse në votoni neve, po co, na kena mi uqu pare për posterma. Po, valoj, është të tështë. Nëse në votoni neve, na kena mi uqu pare për mi bo dasmët. Na nuk premtojmë pa dihavan, na shka folim e bojmë boca. Iftojmë krejt e straden që me na votu, sepse na ju kena mojt gjall. Na e strada, na bashkëshëlla, e kena mojt gjall krejt e straden boca, mos me pakon na hamamin kishë i marë bakshesh. Iftojmë krejt të pangjit në përdasma, me na votu neve. Se mos me pakon na, ju ishi të i cuf uni. Iftojmë krejt vlaznit edhe motrat me na votu neve. Pse me na votu? Sa herë na kini li pare për ca? Për mi u qu, për posterm, na jo kina qu. O, mërë që ashtu. Që ashtu po ca? Se, veç të i kacinje, të i morë pare, të i qu atje. Që? Na nuk jem parti si rejna. Na me mundi, na me njerës bac, në bon shtelë. Ama na animojnë vendin tonë, e vetë mja parti e sinqertë, e vetë mja parti si e ka shuat vend për para. Partia e bashkëshëllës. Normal, bo co. Iftujmë krejt juve, restorantat dasmo, si na kini hangër shpirtin, të i pagu dasmat, me na votu neve. Iftujmë krejt restorantet e peshqiu, si na kanë mytë të i nashit troftat koncentratit, bo co. Iftojmë qëta me në votu neve. Iftojmë edhe i herë estraden, se ju estrada mushkni në kini hongë neve. Kur nuk ka bo vaki, si kur ju kena shqit bakshish, me ndoll, ata me në thonë, ja, s'po e dojmë bakshishin, vishtë të në jetë të kanë marë. Ku, ka i qinshën, pa i qinshën s'ka të posë bakshish ato? Qashtu është, qashtu, kjo i zeshën që t'ke më pak, se kjo më pak ka i bështonde. Na jena partia e vërtet. A di pse? Na kini lyp viza punës, ju kena qu. O, qështu? Sa vlazin i ki pru ti këto? Tre. Sa, kujna ki qu vizën ti? Katër. Për qëta, na jena partia ma e fort. Ju thojna partive tjera. Me neve nuk ka cilimeli. Na bac, ta shkym punën. Na bac. Kësmet nga gjallaj të përshin që ne kemë cigort. Sja shto. E kena edhe deputet të angështjelen, po aju shkudin të angështjelen me nga pro të benzetën, po nga dohët. Pra motor, pra dashën, mos harroni, votoni ata që ja duen të mire në ati venit. Me datën 6 të torë, votoni partijin e bashkëshëllës, vizin dhe Albaner, Vizin dy Begal, vi mak ma das një e fëhun Cereland, Kosova, ose votona një njeve, ose s'kena, kena mja u bon blok në Viber, kena mja u bon blok në Vacan,
S'kena, kena mi janë bon blok në Western Union, se po janë konda, kur po janë shohin porën. A, fu valon. Këto e kena për me më maratun, gjithë shka mu, ty edhe minister, ku me të bonja. Mehmet Zotin. Qashtu, bro. Ekonominja me malon duar, për me qunë shtetin për porat. A, ti ashtu i një hun, bo, qashtu. Bro, një duar të rokinit e për ti, për ti, për ti, për I falenderojmë krejt shefat si i dojnë a shumë. I falenderojmë krejt ata si na kanë pagu ka 18 euro oren. I falenderojmë krejt ata si na kanë bo i bështonde. I falenderojmë krejt firma shqiptareve që nërështë haznollin. I falenderojmë krejt juve si kini me na votu. Fitore me datën 6-8, poshtë partit e tjera, rënjof partia ba u shtelët. Ba u shtelët! Ba u shtela! Fitore me 6-8, Kosovë, votoni se panjeve s'kini gjallë se jam nolim gidarin e bunkës. Votoni për tigrin, votoni për deputeta. Votoni ba u shtelen, mos arroni 6-8, Kosova triumfon. Ba u shtela triumfon, mirë pafshim, shihemi, votoni partin ba u shtela. Urime. Urime, krejt Kosovës, vizin Albaner, i përshëndesin krejt, urime, falim nërës, bëtë.